Me ju si gazetar, çfarë mendoni, është e besueshme arsye që tha sot Feranuçi, një nga autorët e emisionit dhe drejtori i programit, tha do ta transmetojmë, por presim që të arrijmë një akord për intervistën e Ramës. Shikoj, ka dy gjëra. E para, domethënë, është profesionale, ndoshta ajo që thon një gazetari, pret që kryeministri me qesën këmbë nguli dhe është një çështje midis dy vendeve dhe tha që nuk kishin marrë parasysh përgjigjet e Zotit Agaci, apo ai dëshiron të ishte pjesë e emisionit, dhe ndoshta kanë qenë këto modalitete, cilët bënë atë që u shty pjesa e dytë, por gazetari vet anoncoi që emisioni do të vazhdojë dhe gjërat do të transmetohen. Po kemi parasysh që ne dimë që gazetari ka ndërtuar mbi një muaj në Tiranë, ka takuar shumë aktor, edhe po të shikojmë dhe emisionin e pjesës parë, domethënë ishte i mbështetur goxha në fakte. Faktet natyrisht që nuk i pëlqejnë Zotit Rama, faktet të cilët e detyruan Zotin Rama në mënyrë të çuditshme, domethënë po edhe jo të zakonshme që ti kushtoj disa ditë me radhë një replike me televizionin italian, tregon Zoti Rama që nuk duron dot të ketë asnjë lloj kritike, asnjë lloj kontesti, dhe ndoshta u vu për herë të parë në një pikë që në një televizion që as nuk i bënte dot presion, as nuk e kontrollonte dot, dhe u vu në dispozicion. Unë të doja që Zoti Kryeministër t'i përgjigjej pyetjeve shpesh që ka bërë media shqiptare, që kanë nxjerr fakte dhe ai i ka neglizhuar, që ka bërë kërkesa për reagime lidhur me çështje të rëndësishme ku janë bashkëpunëtorët e Ramës ose në kërkim të Zoti Ahmedaj apo ministra të tjerë, dhe ai vetëm ka thënë unë presi klasi drejtësia. Ndërkohë këtu u vu, pse? Sepse në qoftë se ai këtu ka krijuar një mit, ajo rrezikon të rrëzohet me emisione të tilla si ky në Rai 3, që ai sa kishte, nuk themi se i kishte të gjitha, ne dim shumë më shumë se sa çudanat emision. Ne këtu kemi debatuar shumë çështje më të mëdha se sa atje. Por, me sa duket Rama është në atë pikën që nuk duron dot asnjë sekundë. Është si ai që çdo lloj domeni, domethënë, dhe as nuk e imagjinon që mund të kritikohet madje nga një televizion tjetër. Unë shpresoj që gazetari me atë që tha, dhe vetë televizioni, një televizion Rai, gjithë rrjeti Rai, në pavarësisht Rai 3, domethënë, televizion shumë i rëndësishëm, të vazhdojë siç e ka anoncuar që do të thotë dhe të sjellë faktet të tjera, jo se ne kemi nevojë që të na i thotë. Ne i dimë. Shumica e natyrës gjërave të cilët gazetari tha, ne i dimë. Ne duam ta shikojmë tani në një këndvështrim krejt tjetër se si përballet Zoti Rama me gazetarët cilët as nuk u merr telefon pronarin e t'i bëj presion, as nuk e merr dot telefon vet e t'i kërcënoj me familjen, as nuk i thot kazan, siç është mësuar që t'i thot për vite me radhë mediave në Shqipëri. Dhe ne duhet t'i themi Zotit Rama që ashtu siç u përgjigje këtit, a ka mundësi që ti përgjigjesh gjithë mediave shqiptare me kaq porumbësi dhe mos bësh arrogantin kur vinë dhe të bëjnë pyetje dhe ti i përgjigjesh në mënyrë arrogante gazetarëve? Çohem edhe si do t'i përgjigjet, a do t'i përgjigjet edhe Rai 3-shit. Po, kështu si zyla përplasja e Ramës.